Qëllimi i vizitës lidhej me situatën e hetimit të krimeve zgjedhore nga ana e prokurorisë të gjyqësor Fier. Janë disa takime që po bëhen disa nga prokuritë kryesore të vendit në lidhje me krimet zgjedhore. Është e rëndësishme që nga prokuritë të tregohet kujdesi maksimal për hetimin e tyre të plotë dhe të shpejtë, si dhe për të siguruar transparencën në raport me hetimet ndaj publikut, medias, cilët janë sot prezent këtu. Arsye e dytë ka të bëjë me hetimet pasurore dhe me funksionimin e inspeksionit posaçëm që prokuroria rreth gjyqësor Fier ka për sa i përket pastrimit të produkteve të veprës penale dhe evazionit fiskal. Ka rëndësi për rritjen e efikasitetit në drejtim të qoftë hetimeve që lidhen me pastrimin e parave, por gjithsesi edhe në raport me zbatimin e ligjit antimafia. Janë të rëndësishme rezultatet në këtë drejtim, pasi kanë të bëjnë me shumë, le të themi, kërkesa që kanë në nivel ndërkombëtar për performancën e vendit në drejtim të luftës ndaj pastrimit të parave, po që lidhet gjithashtu dhe me korrupsionin dhe krimin e organizuar. Po ka pasur një numër të konsiderueshëm, le të themi, të çështjeve të cilat janë hetuara apo për të cilat shmartash me një vendim. Prokuroria e Fierit është duke vlerësuar ato maksimalisht pak nga informacioni që ata dhanë dhe bashkëpunimi ka qenë, le të themi, dhe me institucionet, agjencitë e tjera licitatuese në nivele optimale. Besoj që shumë shpejt do të kemi rezultate të cilat do t'i bëhen të ditura publikut, pasi edhe një herë theksoj, është e rëndësishme që nga ana e tyre të tregohet transparenca, të tregohet një, le të themi, qasje tjetër në raport me median, po edhe me opinionin publik.